Zjarri i madh në Laç, rrezikohet Kisha dhe disa banesa. Një zjarr i madh ka rënë pak çaste më parë në një zonë pyjore pranë Kishës së Laçit. Flakët e favorizuara nga era po përhapen me shpejtësi dhe po rrezikojnë të djegin disa banesa dhe Kishën e Laçit. Në operacion për shuarjen e flakëve janë angazhuar 3 ekipe zjarrfikse, 40 forca ushtarake të mbështetura me helikopter nga ajri. Aktualisht zjarri është vënë në kontroll dhe po punohet për fikjen e plotë të tij.